Po. Doa t'i them diçka lajërtit, por doa t'ja them si artist. Me fjalë të bukura, me fjalë të edukuara, jo si e bëm ne këtu. Se ne e prisëm pak. Po, po. Më vjen keq se nuk je Angel, sepse më duket e pas ke shitë shpirtin. Po. Erion, mund të kesh opinionin tënd, jo, jo studenti, jo, i kisha për ty. Nuk më ka akuzuar njëri mua që kam shitur shpirtin. Jo, jo, ishte gabim ajo. Sa për shpirtra dhe shikje. Sa studenti për çu gabim. Ai studenti që është në atë studion tjetër, le të më vi mua këtu përpara, të më thotë përpara atë fjalë. Ai dhe ky tjetri që kam unë në krah që më thotë ktheu në Greqi. Po jo. Ky mjeshtri këtej që merr lejet e ndërtimit dhe kur si japin lejet e ndërtimit, fillon gjobat dhe pastaj thotë o e ktheu në Greqi. Mos ta prishim emisionin se nuk është për ne. Po e lëm, e lëm, e lëm. Ja turi nuk e prish. Okej. Elëm. Dakor, atë. Po. Ku po shkon më? Vitja thot aty pra, do të më të thon. Do vi po sot. Ah, bra, dëgjoj. Hajde, mo, hajde, hajde. Jo, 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 pelu. Jo, hajde. Jo, jo, nuk është kjo. Hajde. Nuk është kjo. Jo, jo, hajde. Nuk është kjo. Nuk është kjo. Tani ka të drejtë me ministri kur thot. Ju jeni ca rrugëçë, ju nuk përfaqësoni studentët. Jo, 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 jo. Nuk është kjo. Jo, jo, eja, eja. Të dëgjosh kjo. Fal, dëgjoni? Jo, jo. O Zej do ikë nga studio. Po vazhdoi kështu. O fal, më dëgjon? Mikrofon ande un ikë nga studio. Jo, nuk po fal. Jo, jo, pa nuk se kam lënë un veten të më fyejnë mua tani. Nuk e dëgjon? Na është shumë keq që po vaj çan artistët e tjerë, tim tjerë artistët. Zej un po ta them, domethënë nuk ka. Këtë nuk e toleroj. Të lutem, familja ime. Tula, të lutem të mi. Të co. Të gjithë ata që janë pas me këtë nuk e toleroj dhe nuk e toleroj unë i pari. Jo, as unë nuk e toleroj. Jo, ti artist, nuk po vaj çan artistët. Nuk e toleroj. Ti nuk po vaj çan artistët. Mua të më fyej në këtë mënyrë. Nuk ja toleroj askujt. Askuj vjen shumë keq. Shpirtin po të vjen shumë keq i kpi uthull. Dhe ti kujdes kur flet me Lerë Vasilin. Po e lesh apo jo? Po flet, po flet si Dirama ma te kishte. Dakor. Po flet si Dirama ma te kishte. Kujdes kur flet Severisti. Kujdes kur flet me Lerë Vasilin po them. More vesh mora. Në çoftë se jam, nuk jam legend partiatull. Dhe nuk jam futur atë si ca tjerë për jush. Dakor, në qovë se ka mundësit fuzë pak për për shtetë të tërë. Po, ku që ka fjallë? Po, vërët, ju lukëm, shiko, ate, ka i problem. Ka i problem. Jo, jo, në qovë se vazhdojmë shu, sinqerisht, në qovë se vazhdojmë shu, jo, në qovë se vazhdojmë shu, ka dhe ligjë. Ka dhe ligjë për fyërje dhe për balë dhe me ligjën, zotrinë. Dakor, dhe dakor. Sepse janë në moshë madhore. Sepse duan të ndrojnë ligjën, por nuk din ligjën e tjera. Dakor. Tani, tani, shiko, më falë, të dashur student që jeni aty. Unë nuk e njohë personalisht, njohë si protestues. Dhe kemi mbështetur dhe mbështesim kauzën tuaj. Kjo është e vërtet dhe... Ajtë se kam dhe punë dhe mija, nuk do mere me ca kale me atë që zdoa dialogu me kryeministrin. Kur ata fyej kryeministrin, nuk presë asë gjë më te për unë. Problemi është ky, lërë, të lutem. Mund të tregojmë pak vetë përmbajtje? Ju keni i moshë që vetë përmbajtja kultivohet më vonesë, po mund kultivojmë pak vetë përmbajtje, të lutëm? Ju lutëm edhe ju në respektoni, pasi ne jemi arsye që është ky lajm sot, na jepni i neve fjallën kryesore. Po, moj gjanë, po së të ka fyër ty njeri, nuk sa ty njeri shite shpirtin. Tani që jo. Që keni kujdes të fjallonin që përdojni. Nuk po i drejtosha juve, ju lutëm bani vëndin tuaj. Jo pra, edhe ju mbani vëndin tuaj. Asë ju mos në fyën i neve. Nuk të fyën njeri ty, së ta njeri ke shite shpirtin. Dëgjon apo së dëgjon? Dakor, atë po, thudem. Bëj diskutimin. Pra, ose do më kërkoj. Jo, Zej, do e vendosim kështu. Zotria do më kërkoj falje. O më kërkoj, po më me mua do merresh. Po më me mua do merresh, më kujtoj. Ose shkon emisioni do të drejtohet. Tu nuk është emisioni yt. Publicitet. Nuk është emisioni yt ky. Publicitet. Po tonë.